paket ist das? Ja, Shopping. Ich habe von Aldi eine Chassel Prise. Bei der Tasche der Wien Collect. Ja, mein Mama. Ja, mein Mama. Da mar mi tavoli in tu le me? Sì, ho. Veduta. David? Andre? Lea. Pra, agentani na tha që sa po kemi mbaruar akademinë. Po, është vërtet. Edhe jam gati për punë. A, unë jam e lumtë që dëgjoj këta. Ne kemi një punë për ty. Ne besojmë se kemi më shumë se 100 celula të ISIS-it që ushtrojnë mbar Evropën. Ata faktisht po mendojnë të bëjnë një atentat të tjera, sikur ata të fundit në Bruxelles. Kam frikë që kemi 450 terroristë të instaluar këtu, duke përfshirë edhe kamikazët që janë gati të shpërthejnë çdo sekond. Pra ju mendoni që këtu në Shqipëri kemi një rrjet gjerë ISIS? Eksakt. Ne kemi disa foto të Shaban Hanit, një iri sirian, I cili ndodhet në Tiranë. Këti I pëlqejnë makina dhe shpejta, lokalet, femrat, alkoli, për në përgjësi I pëlqejnë bjondet. Freja, prandaj e këtu. Ne kemi kohë që për ndjekim të. Pra ju doni që unë të afrohem me këtë? Pa tjetër, ti duhet bësh pa mundurën që ti është sa më afër ti, që të kemi një informacion sa më të saktë në lidhje me të. Bashkëpunëtorët. E pa atëherë nëse ky pëlqen bjondët, ju do të keni informacionin në dorën tuaj. Atëherë, vëmë vizë çdo gjë për nesër dhe... Zuar.